Ligji për importin e mbetjeve në Shqipëri po kalon me jo pak zhurmë. Eduard Shalsi, një prej nismëtarëve të këtij projekt ligji, qetëson qytetarët duke thënë se ndikimi mjedisor nga ardhja e mbetjeve do të jetë zero. Ndalohet importi i mbetjeve që destinohen për inserim, pra për djegje. Me këtë propozim nuk bëjmë gjë tjetër vetëm se i bëjmë një të mirë industrisë riciklimit, i bëjmë një të mirë edhe Shqipërisë. Pasur kurfar rrezikun e theksoj për të disatën herë që Shqipëria të shndrohet në një vend depozitimi mbetjesh. E kemi ndaluar, kemi qenë kundër, kam qenë kundër dhe do vazhdoj të jem kundër. Gjatë një interviste për News 24, kreu i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese sqaron ndryshimet e kësaj nisme me atë të vitit 2013, kur Partia Socialiste e kishte anullimin e importit të mbetjeve si asin në mëng të fushatës. Sot, 3 vjet më pas, thot ai, kushtet kanë ndryshuar. Së pari, reforma e re territoriale mundëson ngritjen e një impianti për mbetjet. Së dyti, është ngritur një laborator modern sipas tij, që bën analizimin e lëndëve. Dhe së treti, për këtë industri do të duhen leje të posaçme. Nga sasia e mbetjeve që do të importohen, vetëm 20% e tyre pritet të ketë përdorim të brendshëm, ndërsa pjesa tjetër ka si synim eksportin. Bashkimi Evropian për letrën, kartonin, për kanoçën dhe për plastikën për bën gati definicionin si lëndë të paraadutësore. Pra këto janë lëndët që do vinë, pritet të vinë pra, në Shqipëri? Pra këto janë lëndët që pritet të vinë në Shqipëri, bëhet fjala për ndoshta 70 ose 80% të asaj që do të vinë në Shqipëri në formë lëndë të paraadutësore të eksportohet. Pra jeni i bindur që do ketë ndotje të mjedisë? Po në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë, si mund t'i lejoj unë vetës, kolegët e mi të marrin një masë e cila do na dëmtoj ne apo fëmijët tanë. Në amendimet që ju bën këti projekt ligje, thuet shprehimisht se çdo person që importon mbetje jo të rrezikshme në territorin e Republikës së Shqipërisë pa autorizim, apo në kundërshtim me autorizimin dhe jo në përputhje me nenin 49 të këti ligje, dënohet me gjopë në vlerën nga 1.500.000 deri në 2 milion lek. Importi mbetjeve u zhvendos këtë fillimjavë dhe në tryezën e grupit parlamentar socialist, ku Shalsi shpjegoi kolegëve thelbin e këtij projekt ligji. Nga grupi parlamentar, edhe pse jashtë kamerave disa prej socialistëve janë shprehur kundër, në mbledhje nuk kanë bërë kundërshtime. Seanca e 22 shtatorit do të vendosë nëse Shqipëria do të bëhet ose jo bujtëse e tonelatave me mbetje të destinuara për riciklim.